O, i zoti shpis! I zoti shpis! Kush o? A ka bujrën ore? Qe, qe ku jam? O! Baci Rakip! Si je? Që mirë. A mujte? Që vëlla A u lodhe hiç a jo? Po, edhe pa u lodhë jo. Po e drejtën me thonë, bash që kemi pritë se pa ta marrë nërmen, unë me dalë ka jo, po shyqyr pasardhti para mu pasardhën. A be, E mirë që erdhe se edhe mirë se vjetër e kena mrena e hajde bujrum, hajde, hajde e orë, hajde. bash mirë. Po, Hajde. Je, Rakip, Rakip, pasha zotin, merën të te kam pas, është sot ha nesër, dale, po shyqyr i lumi zot, bash pas ka prunë sot. Ja, më plasi barki, os. Inshallah sa na i kosh gjenem se veç kupa. A është naj kush mrena? Ja, një shpi dy në budo kanë këto. Jo, jo, s'ka mrena kërkush. Hajde bujrum. Flonza ti ja? Po, ai që aty pari je shumë gatë, po nuk është flonza. Non, a ti ja? Po mirë more hajvan, a sa të plak po dok në unë tia. A, lafazone, ti këksha? Haj pro po shkojnë livav, se së jem të e mojt. Ty bjestik farë, po qëfar lafazone more? Unë si ajo mu kona. O, s'po më intereson, a je nona, flonza, kush do që t'jesh, po del ma se kupa, du m'ja lëshu qëto. Që që, po dal se dorën e laktë e kam. O, miraditi, ja? Kur pas një ardhë? Mirë se në erdhe, Baci Rakip. Mirë se e gjetëm. E, si thojnë, një udhe dy puna, po jo. Shyqyr që dhunë edhe miq tjerë këno, e ke ardhë tamam kohë ke ardhën. Njoftoj me Dautin, gruja vetë Dautica edhe qika që vëtë. Miradije, Miradije. Miradije, Miradije. E gëzofshë Miradije. Ah. Hajde. E, djemtë e mi i njeh, ma nështë e ki pa ato Qish si jo, jam në bre, për katon. qish jo, bre, Po, po. i njof. E, Hanëm Shahi, gruja jeme, E që që thojnë, si familje, a u qu, që ka, këti në të fletën, që ka. I njoh shumë mirë djemtë e tu. Po. Njëherë njoni m'erdh ka dritarja. Hmm. Nuk shkoi shumë kohë, tjetri erdh ka dera. Po e bac, ko me ditë nashta, udha mos u konë e zanta dera mshele, u mundu djali për shkurti që së era. Po bre, po, e kish pas harru udhën, e në vend se t'hije ka dera, ai u mundu me hi ka dritarja, qajo m'habiti. Babgjysh, drejt me thonë, ky vllavi jem. Djalo, mshile gojën ti, leje djalin të folë, çka pat me folë djali? Oj, baci Daut, si trima, pe din, këta fëmijët e tonë, janë taku në livadh atje, me atë nusën e vet, e, ju kanë begenis njani me tjetrin, jo po më pëlqen, jo s'po më pëlqen, e si trima që shnohe, Dikur kishin vendosën, hajde merre, merre, më ka shku djali, ka shku, e ka marrë. Ale, ale, bash mirë valla. Ishalla ju shkon muhabeti. Edhe e begenismja e ka një marifet, ama jo me ardhë me të grabit çikën. Krejt ma keni përzi. Sen vesh nuk jam tu bo. Vesh ma keni përzi. Jo ki drejt vallaj. Po, t'i bi shkurt këtij muhabeti. Të kallzova edhe pak më herët, e të rijtë janë beganis, që janë parë nëpër livadh nëpër kallamoq edhe kur çika e Rakipit ka thonë hajde merrem. Po s'i ka kallzu babës vet. E ky djali jem pak s'ka prit hiç, ka shku ai ka do far marifeti në këtë punë. Me që me shku ka dera, ka shku e ka marrë ka dritarja, e ka pru në shpi. Qështu? Eu, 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 që ma keni përzi? Po qysh, qysh, s'pe marr vesh, qysh për dritare? O bab, po le që si të kuptu sen, pe ka grabi ka dritarja dhe hajt o bab. Po se di shka pe lodhni njerin, jo ka dera, jo ka dritarja. Bac, Nuk e kom grabit. Po e kom marrë kadal kadale edhe e kom pru në shpi. Kanë ik të dytë hiç pa mbet mu. Sot kam ardhë mu marrë vesh. A me lanë çikën këtu, a me marrë me veti. Qysh ore bac, që një javë çika këtu, a me marrë a me lanë e sen, po që o bac bën javë për hajr këtynve. Mshile bre gojën ti, se ki rënë me folë ti tasht. Le, mos i fol çikës se ka drejtë. Po unë erdha me ju bo për hajre, ta mshelmi mo këtë punë. Ju shkoft mirë tamve. Faleminderit o meke, për hajre dhe juve. Faleminderit, faleminderit. Po, shpejt e shpejt një jenëm kësaj pune pak pak si paren, kështu po ishalla edhe ajo në kutia najherë ka një farë hajri. Po ishalla hajr del. Paç faqen e bardhë, mik. Faleminderit o mik. Po, qysh po ju del çika, po ju ngon, a p'i ban punët e shpisë. Valla, Boll i knasht jam. O s'të veta ti e po i veta prindët e tua janë të knasht. Po mirë, mirë një herë, mirë, mirë, që ashtu e kanë një herë fillimi, e din, po. Po mirë bre mik. Deshta me ju vet diçka. Pare, ka erdhëm ka henu mrena. Mm. Që të një dy bishta të sakicë. Bishta sakicë dihet ku e ka ven, pse që aty? Po, Daut, po, ki drejt, ki drejt se dihet sakica ku e ka venin. Po, diçka, knusin s'e kena mirë kohëve të fundit. Po. Nuk po çohet tamam kohë në sabah kur duhet. E i kam thonë edhe të dy djemve, edhe Agimit, edhe Agronit, Kshyrni babës, si të bëhet sati 5, qato bishtet e sakicës merrni edhe në rast nevoje, shkoni pak ka knusi sellna aty pare. Mirë pas na ba që pas na nalte motra. Xhenet koka, male, livadhe, au, zogjt, au, xhenet, xhenet, Allah. Ja, kjo motra eme, s'është e hajrit, as e punëve, as kurgjo. Inshallah mushet me men. Flons! Oj, Flons! Kush është bre? Kush po viket? O, më falë se pas ma gabu edhe dritoren edhe shpijen. Ja, s'e ki gabu hiq, se pas që që kjo është dritarja e Flonzës. O, Unë jam kushërini i Flonzës. E më çoi nona vetë, tha, se s'un erdh vetë, tha, a pja çon do lula Flonzës. Edhe m'i bon selam. Që që? Se pas na ditë që pas kem pas kushëri. Se kush je ti? Po unë jam motra Flonzës. Më fal be po se unë jam shoki klasës Flonzës. Po qashtu më erdh me thonë kushëri. Jo që besa krejt shokët e motrës i njoh. Po, kallxo, kush je ti? Po, qyre, me thonë drejtën, Unë edhe Flonza si fëmi kur jemi konë, kemi lujtë qështu nëpër ora, nëpër livadhe, nëpër kallamuqe. E, qështu. Aha, nëpër ara e nëpër kallamoqa qashtu, a? Nejse, hajtë se po dal une në vend motrës, p'i marr unë qato lule. Pritëm te kroni. Te ke kroni kom? Po. Shimi! E po, hajde për të mirë. Shif, merre grujën, hajdeni, mos më thuj po veç. Ma e besë se të vini të boj muhabet të knaqshme. Kismet, kismet, do dalë me shti, masi u njoftum si miqësi, edhe ju, edhe mirë që erdhët ju krejt bashkë, kur të kemi kohë, do të marrë grujën e do të dalë me të ju. Shyqyr Zotit. Kismet, kismet. Inshallah për të mirë. Po, valla bre burrë, duhet me shku edhe ta njoftoj atë grun e Rakipit. Mu më ka lanë gruja moti që 15 vjetë. Qysh të ka lonë? A e ke qu te baba veta? Shëre me gojën. Shëre me gojën. Shëre me gojën. Jo bre jo. Ka de gruja moti që 15 vjetë. Qysh, që 15 vjetë, ke nejt pa gru. Paj, qysh pas ke mujt. Shëre, hen, hen, hen me nonën mrena e të. Hen mrena. Ec, ec. Ta thotë mrena. Na vjen mirë që erdhët e me që me të mira kismet të dalë me të ju. Faleminderit. Hajde ulla e mari koftë. Zonjë ulla e mari koftë. Me që me të mira. E duk në delni. Veç për të mira mi. Ja, shkretoj. Shkretoj më do. Shka. Të ma gari shkon. Hajde se kismet kena me dale dhe na dalëm. E që me të mirë, ku është ai magari? Ja, na bani hor ky vllavi. S'di çka me ba me ta. Pse, çka u bo? Qysh çka u bo? Baba em boll u munojke me ia sill muhabetin babës tan, po s'di çka ndodhi ashtu. Ja ka dritarja, ja ka udha, ja ka dera, kurqysh nuk merrke vesh baba jot valla. Dikur motra jote i ra sakicë muhabetit, tha o e ka grabit. Qysh more? A Miradia i tha qështu a? Po valla vet Miradia. Ku, ku, kejt e trent është ajo. Valla po be gru, sikur mos me kanë motra jote. Ti s'e kan be qështu e trent, ka dol ajo. Kush? Una? Ku, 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 mazallah. S'ka shans, unë s'jam ashtu. Po, po, de qashtu po thashë, nuk je qashtu, ka dol ajo, o tu më çudit. Ja, ja, unë s'jam qashtu e trent, si ajo. Ku, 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 Zot runa, çfarë ti more, ku, ku, qysh paska mujt. Ani, ku e paske motrën, ku paska shku? Po, çka ka me bo more mrena ajo? Tha, po. Dale po shëtitna pak që aty nëpër livadhe, po ecin atane, po ecin këtane. Po shumë e boe, e reja? Ani gru, boll mirë paska bo. Po po tuna ishalla si del na ju se kogjo sillen këto pare. Po del pe a e na qet. E qen a ka? More ka gjithçka, qen po se po po edhe ujq i ka, shpesh sillen. Ja, besu se hajnë motrën teme. Ajo është trimnesh, ti nuk e di. Ajo pes pare s'i jep as për ujkir as hiq. Gajle se ka shumë trimnesha. Po, po, burri jem, po. Ani ti kushërini e shoki i motrës tem, qysh e gabove ti dritarën ashtu? Po lej dritarën, po ja kishe huq edhe shpisë, more. Po e drejtën me ta thonë, unë me Fllonzën jemi rritë shtu bashkë si fmi nëpër livadhe, nëpër kallamoqe, e qysh pi atëherit si fmi që jemi konë, më ka metë në hunë era e saj. Qy, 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 qy. Edhe ti si qenë, si shkojnë mas erës, paska met si rema. E me shku herë në atë shpi, herë këtë shpi, edhe me shku mas erës Fllaunzës. Po e me thonë drejtën, m'u përzitën dritaret, se era e njëjtë vike, edhe te kjo dritare, edhe te ajo dritare. Po de po, Unë edhe motra erën e njëjtë e kena. E për qata ty t'u kanë ngatrru dritarët. Po vëlla, qashtu është, si ti, si motra jote, erën e njëjtë, njësoj, po, qe ku jem? Po de po, masi u martu motra eme, s'kish ka lyp mo na dritare. Se pasha besën, me ba më të zanë burri vet, që ti në të lopt, të ban llom. Po mos i hi llugave, mo, po te pas dritaren çel, mos shko në dritare tjetër. Po, qysh dritare tjetër? Ajo dritarja tjetër është kunata e motrës tone, a dhe te ajo me shku na? Heu more zot që si të marrë vesh. Pse me hangër dajak? Tu kanë dritarja jem çel është. Se me të kallxu drejt. Edhe ditën, edhe natën, pe lë dritaren çel se është koha nxehtë. Qe besa, hiç s'e kom menu këtë farë pune, po shumë mirë e ki ti, si ti, si motra jote njësoj. Po de, Si une, si motra jem, njëjtën erë e kena. Qeni, s'e ndrron erën. Qaty shka e nin, qaty shkon. E o mek mek. Që pas më vjet pa grua. Valla i fort ka kjo. Pas kjo do. Valla po. Moti ndrroi jetë. Që 15 vjet. Qashtu e kishte shkrujt zoti. Po, i ri ishna kur m'la gruja. E hiç s'ke menu m'u martua? Valla, s'paske bo mirë hiç? E, më shlegoj ti, s'a puna jote kjo. Qysh more nuk është? Po me qasi jemi mo? Ngom këtu. E kena një kojshike në katun te na. E i ka dek burri edhe asaj. Edhe ajo beqare valla bash për shtatin mes veti. Te na burri ka nevoj për gru. Ka nevoj për punë të shpis. Vetë burr, vetë gru. Nuk mundet kështu. Po, sa vjet i ka ajo gruja? Vallaj, Qaty 55 më duket. Po, i shkon mirë me hec këtë punë. Ka me të ketë që u do të qika m'u ka martu edhe vetë ka metë në shpi. Po, Ragip, leje ti këtë grun tem. Kjo nuk ka tjetër punë. Veç me këqyr nëpër katun kujna i ka dek burri, kujna i ka dek gruja. Që se këqyr kjo, po e që se. Po, po, hajde mirë mbeç se rrugën që ne e Hajde me të. Ja, çfarë fëmijë kishna bo, bre. Por. Qysh nuk u mësut be një herë mos me dalë para kijeve? Pse o babë, shka u ba ashtu? Qysh more shka u ba? Erdh more babgjyshi këtij, Rakipi. Ai të thot, më ka lanë gruja, ti menjëherë me kësi atë, të bëta! Ai thot, more burrit plak ashtu? O babë, po ai qashtu tha, tha më ka lanë gruja. Po de, ai tha, e ti menjëherë me fol, a? Qysh more ai thuhet more burrit plak ashtu ej. Edhe kena lidh miqësi me ta. Ai të thot më ka lanë gruja, ti menjëherë me kësi aty para kijeve, a të paska lëshu gruja, po gruja more i ka dekën ej. Tu bre, tu, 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 po ironishe kona. Çu, çu shko këqyre, shko, shko këqyre ku është ajo budallica jote, ku e lëshoi toka, çu këqyre. Po ku ka me shku e nonë, ka dalë nëpër livadh me shëtit, kthehet, s'ka ku shkon. Çu more ec këqyre ku ka shku, çu more se në konak të huj është, se po na del problem edhe me këtë qetrën, boll me këtë tanën gajlen që na tu ta bajt edhe ty edhe asaj grujes tane, na qet problem me babën e vet edhe veç ajo na kësa na ka met, edhe atë dytën me na i përplas këtu. Çu ec shko këqyre. Ani be baba, ani qe, po shkoj, veç mos bërtit ama. Nuk jam tu bërtit! Po pse bre, pse bre, pa e pa bre sa i pashën, ishte, ku, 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 po për shtatën si dy plumba, si dy plumba. Po ti kërë, be sa të çoj te shpija. Jo plumb po lejlek ka më të zbutë. Pse more shka ki, e? Hajt se knaqën të dytë mes veti. Sa çoj te shpija se ka më të knaqën në dajak ty. S'ki tjetër punë ti, je. O, Agim, ka ti kështu, ka e ki hup udhën. Jalla s'e kam hup, po baba më bërtiti, tha shko këshyre, ku a motra e grues tone, edhe dola me lyp. Po s'un pe gjej kërkun. A, motrën e grues tone. Vaj, që qanena ka livadhi, shkoj qanena. Po thua ne ka shkua? Po, po, bash qanena e pash me një djalë katunit. E more zot, e more zot, motra e grues tane. Po de? E çka i bje motra e grues tane? Po i bje motra e grues tem që i ka Dautit. A, e qashtu, e qetër çka i bje? Po motra e grues tem i bje Baldeska. Shumë thjesht. E bravo, ja qëllove. E, a ka emën motra e grues tane, çika Dautit, e Baldeska jote? Po ka, qysh s'ka? Po e, qysh e ka emnin? Miradije e ka emnin. Po e, ku a Miradija? Po qëtu para meje. E shka hamamin je hup, tu e lyp motrën e grues tane tu e pas karshi. Për besë, baba tha, shko lype motrën e grues tane. Po s'paska faj ai qeni që hec, tu e ni erën e kudrës e në qosh e në qosh. Se mjerë kan e paska në shpi. Pse apet ka dalë naj qen nëpër katuna? Edhe grues vllavit i kish dalë një qen. Lej se nami i qenve postit ka në bërë t'juvë. Lej se shumë i ranë kokshe. Po hec çu shkojmë ka shpia. Hajde hec. Jo be, s'jam shumë i ranë, s'kam killa. Hajde, hajde, hec, Ku me atë marrë? Hajde, hec shkojmë ka shpia. Motër, motër, qysh kalove bio nëpër katon, a tu begenis heq a jo, a? Valla be motër, bash mu begenis, valla s'isha kthy hiq në shpi tem. Qaq ven i mirë, jeshillëk, grun, s'u rrike mrena hiq, valla motër. Valla be motër, si dola, një qen udhës m'dul, vallaj u tuta. Po dikur ai qeni u mësu zahere ka ni erën teme oj motër. Bile bile ju duk edhe një erë e njofshme. Bile bile oj motër, unë hec, ai qeni mas meje. Unë hec, ai mas meje. Deri në qatje nalt te livadhi oj motër. Qy oj motër, çfarë qeni bio? Valla kohën e fundit, ka nis mu, mu sjell bajgin një farë qeni po ruju se po të ha! Valla bre motër, ka ardh pi katuni tjetër, veç kur erdh te dritarja tu le, e dikur dole oj motër, edhe ai qashtu nis mas meje, po ish kon i mirë, i mirë, i butë, si melaqe. Qy, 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 qy. Mori mos është i njëjti qen qaj, më duket se para do ditëve a kanën te, te dritarja e llafazanës. Edhe i hina në dhomë, edhe i thash, oj llafazane me kan je tu fol, ajo ish kanë tu fol me qenin. Mos është i njëjti, po po. Zahere paska ni naj erë, herë te dritarja jote, herë te dritarja kunatës tane. Nga motër, mos mi qit ti muhabetet mue, herë në këtë kodër, herë në atë kodër. E mos mi pshtjell. Po kallzom ti mue, çfarë qeni ke? Drejt kallzom. Jo oj motër, s'ke qeni po. Ke kushërini jot, qështu më tha. Dikur më tha, jo tha kushëri, po një shok i moçëm. E masanej, jo tha, e pasna gabu tha shpijën. Motër, mshile atë gojë, mos ta ni zanin se po na nina groni, oj, ku, ku për neve, të dyjave na ban që tonë llom. Mshile atë gojë, fort mirë e di për kan je tu fol, po shuj, mos e lsho atë muhabet hiq. Hupe! Mshefe muhabetin. Po, a mi kallzu unë burrit tënd që motrës teme pi le ni qen te dritarja. Shuj, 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 se po vjen ai ka e agroni e po të nin. Ku, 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 më të një dhe vjerria. Po ngom, oj motër, se të vet naj sen agroni, thuj te dritarja e llafazanës. Ish kon tu le qaj qeni. Po, hajt motër të kam. Po i thashë oj motër. As të vere, as te dritarja jote, as te llafazanës, me të vere te dritarja jem. Mbaj mshel qatë gojë se si të kapin stupc. Ko ci ti thej? Kështu mos të më goja se masanej ki me m'nej gatitu ti mue. Po, hajde, hajde, mshile atë gojë, hajde po hina mrena se po na nin dikush, le të Mirë be ti gru, a mushesh me najherë ti? A ti ti shka thuela veç qashtu? Po ti as po ki gajle tjetër, veç me kqyr n'katon. Kush o pa gru, kush o me gru, kush ka dek, kujna mi qit gru. Po pse bre Daut, po njeri hin sevap bre me to, që 15 vjet njeri ishte pa gru. Kush e lan, e kush i bën bukë, e kush, kush i pastron atij? Ai ka nevojë për gru, vet gru, vet burrë. Valla, bash ishim përshtat me to. A po të kujtohet asaj grujes që i vdiq burri? Ishin përshtat të dy, ishin knaq. Jeta përshtat që aty një dajak. E ma një dajak të mirë shpinës, ha? Valla bre burrë kjo gruja vej bajagi e heshme është. Po edhe ki baba i llafazonës, boll i heshëm ishte. Po, a, a. E vizatove ti, në kamë në kry. A s'ki punë tjetër, e? Me kudra e dreqit, moj. Pse more shka ki, se kqyra unë ato për veti me marrë? Si kallzoj që është beqar, kokë e kamë e kom kqyrë. Bash për to ishte. Edhe je shumë të dëkë, po. Valla burrë, 15 vjet s'di pse naj gru s'e ka marrë. Edhe osht e keq që kur o kon i ri, koxha një nur të mirë e ka pas. A po quhesh për peqetujt, mos t'i shoh sytë. Qysh jam nervoz, dy kom t'i thej, gojën ta mqil. Ku, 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 komt munësh me m'i thy, ama gojën s'munësh me ma nal, se veç një e kam. O, ti këtë gojë, sa 500 llafazone ki këtë gojë. Çove për këtujt, e shpejt. Se pa shanorin, të më mi flliq durt. Shejtan. Vallahi, qika jem, boll në vend të mirë kishte ra. Soj i mirë, familje e mirë. Po, Ademi, boll burrë i mirë ashtë. Ky farë Agroni, fort s'mu duk i hajrit, po... Hmm, hajr, ishallah, hajr. Se që besa dhe kjo qika jem është, zoti na rujtë. Boll që m'u largum prej dritares, nomi i qenve, se për natë që aty te dritarja qikës, ama si u martu qika, mo s'kanë ardhë, s'ka bo vaki mo. Po mirë, mirë, ishallah, ju hes muhabeti, e ju shkon mirë, se boll ranë ashtë kjo qika jem, herë e grabit njoni, herë e kthen. Edhe e grabit tjetri, edhe ai e kthen. Ishalla zën vend mo, po, me thonë drejtën, edhe unë u bona pak kurnaz, kurnaz demek, s'po du me ja dhanë. E me men ishalla rahatohet qaty. Mirë ajo Dautica që më përmeni qatë kojshikën e vet, se unë boll vet edhe plak, Plak jam bo mo me marrë naj gru e me mu sjellë qaty nëpër kam që besa mirë i shkon. Ani oj kunata, flejta, pushova, kryte naj punë sot a, shka bone? Valla kunat, me sabah si jam çu, hiq pa u nalë. Agroni dul shkoi deri n'pazar, e unë thash hajt mos rri veç aty, e kryta naj punë qëtu. Valla edhe unë e përcjella Agimin, dul që aty deri n'katon, po moj kunat i thash, kqyr o Agim, Se po del qaj qeni, edhe koxha i sert m'u duk. Çfarë qeni moj? Qysh moj çfarë qeni? A bash kujtove se po munësh mu mu m'bo budall? A kujtove se qaq kallaj e ki ti mu mu m'bo budall, a? He, he, moj kunat, moj kunat. E s'pe di une, se kush t'erdh ty te dritarja. He, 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 moj kunat, moj kunat. Ho, ho. Po mshele moj atë gojë. Ki pa naj andërr, çfarë qeni, çfarë hamami? Ani? Po më thu mshile gojën, ngo më ka çka po të tham. Mos të më çelet goja, se me m'u çel goja, krejt katuni e merr vesh. Se unë e kum pa çka kum pa. Te baba munët me t'ardh jarani, ama se vjen te burri jarani, ha, veç te ti e kum pa këtë sen. Oj motër, Nami i qenve po sill ka knena, herë n'at dritare, herë këtë dritare. Ha moj ku, te cila dritare? Oj Miradi, mshile atë gojë se po të hypa nalt. O, ka me t'i nuk ato flokë, ka një, ka një. A more vesht? Ani kqyr, kqyr, kush pas ka met me fol. Zar ka njerë edhe te ti dikush. Shuj mëj, shuj kqyre, kanë anë të ardhë burrat mshile mëj atë gojë mshile. A moj të toj nuse? A keni bo naj sen boka jo a? Baba nana ku janë? Po, po, kunat. I kina bo krejt gati, edhe buka gati, po shkoj pe kqyri ku a nana e baba edhe po shkojna krejt e po hajna. O dhëndër, mos ka knena naj qen, berem ti do koci, thash t'jav qas. Jo Balldec, knej pari rrallë e hiq vijnë qen, po po vijmë nalt ta hami do bukë e ta hekmi gajle. Ani vlla? A mujtë me flet hiq a? E bune një sy gjoma? Vallaj be vlla, s'di çka me thanë. Pak, shumë. Trapa trup, trapa trup, pak gjumë, pak qutë, qështu më kaloi nata. Tu më shtjellë. Po pse bre vlla? Po vlla i thash garant je lodhë pej punës, e ki me flet si kengjë. Jo be vlla, për punë, çdo ditë njëjta, po... Po çka? A fole naj sen me grun a? Jo, me grun është puna mirë, po... Po normal që është mirë, qysh nuk është mirë? Agim, o Agim, Agim bëne këto, Agim bëne ato, Agim kafën, Agim çajin, Agim shko laj enët, Agim vne kicelën, çka po të thot në sekond m'i bën punët? Po rri be vlla, allahile mos u ngoc. Pastroje njëherë oborrin tënd, tana hajde fol për oborrin tem. S'lej këto sene. Pse bre? Po çka ka oborri jem? Boll i pastrum është. O s'e kam fjalën për oborrin. Po merru me veten, me gruen tone, mos u merr me mu. Që që, e demek, unë si t'i nimoj grus tem, domethonë nuk o kna burra. Se hiq ma i hajrit s'je, as ti. Jo, valla, boll i hajrit edhe boll burr jam, bile ma shumë se ti. Po, po, ma burr, ma, s'ki ku e çon ma të mirë, mos vet. Pse a, si t'i nimoj unë grus, demek nuk o kna burra? Unë grus i nimoj. Ama, më qëti gruja, me vesh kecele, agim, më ftof çaj, po jo, po jo burrë bre, po, po burrë si, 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 si 7 gra. Veç edhe një fuston vlla mo ta vesh ty, e asoj grus tane një par tirqe të mira. O vlla, lej allahile ato muhabete, se s'ko kisha në terezi sot kërkah. Po pse nuk je në terezi o vlla? Po ti dej dje e ke pos veç grun tone aty. Tash e ki edhe baldëskën. Ja, more vlla. Po të kisha pos edhe unë baldëskë sikur ti qështu. Pasha një zot, jo një javë, po një muj kisha thonë rri qëtu. O nale be vlla, s'ta të zanë se po një flanza, ti e di çfarë aja. Vallaj qysh e pash këtë baldëskën tone. Jau hajke bukën do dave. Vlla, boll që e kam këtë temën këtu në shpi, E pe pe duroj edhe motrën e vet. O vlla, po ti nëse s'ki ven, e ki ngusht, bjere te unë se ka ven. Vlla, je tu e tepru pak. Pasha zotin po. Po ani de vlla, për ashtu pra, te ti jo, te unë jo, pasha zotin që e te baba, se baba e bo hyzmetin e mirë. Hajde, hajde vlla, lej këto muhabete, po hajde himi te hajvanati e ju qesmi diçka se që metëm qëto tu bo muhabet. Oj, kunat, a më në qove, a flejte, a? Shakibja? Shaki? Shka je çu n'krah majt, moj? Kush ta paska prish, bio, me sabah tyje, a? Kërkush s'ma ka prish, po hajt kqyr punët e tua sa të. Oj kunat, oj kunat. Hmm. Unë e punët e mia p'i kqyri, po thash helbete qaj qeni, mos paska lon prap pa gjumë tyje. A di shka, veç më çele gojën di me thonë. Se po ja nisi unë me fol. E tani s'ki me dit ka me ik. A ka dera, a ka dritarja? Shka ki moj? Shka ki moj ti me folën? Hajde, fol, hajde, hajde, shka ki, qite, kallzom! Menova naj qen mos ka ardhë ka dritarja jote, se më doket e kish gabu dritarën. Çfarë qeni, moj? Fol me çfarë qeni? Ja, ti veç naj andër paske pa, e. Po, po, andër kum pa une. Po këshyre, bone tu çel goja diçka për mu, tani e din çka gjenë. Po hajt shko ndreqma edhe një kafe tjetër, se ma ftofe këta. Kush, moj? Kush me qitë kafe? Hajt, hajt. Unë ty kafe? Hiç kurr, kurrën e kurrës nuk qes kafe unë e tyje. Mm. Agim! Uuu, uh, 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 goja t'u thaft. Vetma se po qes kafe, kurrë në bark mos të raft. Ishalla helm të ban. Uh, mëri. Agim! Shu, si jam të ta qitë. O vlla, qa ke ky farë muhabeti more? Jo dritarja jote, jo dritarja jem. Ky farë qeni, çka është puna ti? S'di be vlla, ke një qen te unë, e përzuna, po tash ja ka nis me ardh te ti zare. Vallahi, të ardhe one, o pa ja thy kom celo.